Po. Qëre, djemë vra pojnë edhe ma shtropit, pa në fund t'im shenë shkelim të përcatën. Dishka tjetër, s'ka ki dishka tjetër. A njeve, për ma mutë ferotin qa dishka. Jo, shka? Ja, ja, a shkenia? Jo, kur gjo? Ko, ko, shansë për dishka. I sa prejnë 700 vera për që kish bo ma mutë. Kolmër, që ka ndodhë? A shkengulloj me të proma? Kolmër, së më të ranove, që ka ndodhë? Ma mutë ferotin e kishin prej ashtu prej horoskopit. Ej, bastaj, bastaj. O, valoj! A je normal, beti? Që ishë prej horoskopi? E kishin prej ashtu prej horoskopi se e kish mutë virgjereshen. Ja, kish gjuhë. Tani ki, a keni sabria? A, ta sabria shka? Qërbe shka, po i di shene të për ta shpjegaj. Sabrive i zolohit, kjeku ja kish këput mësteqet, krap! Qërbe në mësteqet pëse? E, ljone, ljone. A je normal, beti, që është mësteqet e ka këput? Ja kanë këput si i kishor rrëju ma shtrejt. Që është bërë shtrejt, pëse shtrejt? E kish pos mësteqet në gjitë në nëzëzë në njërë ilegale të morë piturgjis për Ibrahim Taklasifit. Ti nuk kanë normal, anë bonë me kesh. Mungon, dora jote, mungon. Sa kanë nga jote. Kërë gjatë i mja. Kish paramenue, dikush dhorota dores ja kish blje një dhorot. E shkuja kish dhonë dores. I dhonë, së është këntare mirë, pasani. A pa do... E dhe që ka ke bobre si grua keqe, laka laka shkëtë. Shemaj grua keqe, pse grua keqe? A njeve Labinat Tahiri tash. O, dhe për to. Qëre, qëre Labinat Tahiri. Labinat Tahiri ish hi fell në politik. Që fell, po? Vish po tut na po mytet bërba se nuk dinët mirë. Ja, ja, ty kush hindut me ditë? Pa thua, sa politikarin Kosovë u që lobi u hi në politik. Ma mirë u kon lobi me hi në Facebook, klak, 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 se me hi në politik. Se para mendej, te para mendej, lobin tash të e boni duhet me Medlin Albright. Nuk ju del kesh, pa thua që shpik të namet. Ha, pas qali tjetër se qali dore. Tjetër qenë qërë, që shpër ja ku amnin kë, qenëtori për se e lill ke besen me i fije kosht. Shkelzënje tishi? Po, shkelzënje tishi. Qërë tash? 3.000 euro... Ma, mos folmër me shifra pra kamirem... Fulla, a 3.000 thashe? Mos folmër me shifra... Hej, mos folmër me shifra... Shkelgjenje ti ishi pa e menua 3.000... Hej, o basali, mos folmër me shifra... Si, të folmër me shifra për me numra, 3.000 pa tamë... Po, qa janë... Qure, unë e 3.000 euro mi posh hidhonër edhe kënej, edhe kësa kënuat kongën... Zogu ma i mirë pikejtve... Bat... Me knu kisha knu, për me re se kisha re se... A e se re huna? I kum bo da vjetë për bërë. Që e matriti ki? Se 3.000 janë pore, pore jo për janë euro. Qështu, qështu dzeni për njëllë? Se le dzeno pak? Qaj se kësen? Dhe në bjarë! A p***je. Po? Qore, djemë vrapojnë edhe ma shtropit, për në fund t'im shenë shkelim të përcatën. Dhe! Ha! Dishka tjetër, s'ka ki dishka tjetër? A njeve, për ma mutë ferotin qa dishka. Jo, shka? Ja, ja, a shkenia? Jo, kur gjo? Ko, ko, shansë për disha. I sa prejnë 700 vera për që kish bo ma mutë. Kolmër, që ka ndodhë? A shkengulloj me të proma? Kolmër, së më të ranove, që ka ndodhë? Ma mutë ferotin e kishin prej ashtu prej horoskopit. Ej, bastaj, bastaj. O, valoj! A je normal, beti? Që ishë prej horoskopi? E kishin prej ashtu prej horoskopi se e kish mutë virgjereshen. Ja, kish gjuhë. Tani ki, a keni sabria? A, ta sabria shka? Qërbe shka, po i di shene të më për ta shpjegaj. Sabrive i zolohit, kjeku ja kish këput mësteqet, krap! Qërbe mësteqet pëse? E, ljone, ljone. A je normal, beti, që është mësteqet e ka këput? Ja kanë këput si i kishor rrëju ma shtrejt. Që është bërë shtrejt, pëse shtrejt? E kish pos mësteqet në gjitë në nëzëzë në njërë ilegale të morë piturgjis për Ibrahim Taklasifit. Ti nuk ka normal, anë bonë me kesh. Mungon, dora jote, mungon. Sa kanë nga jote. Kërë gjatë i mja. Kish paramenue, dikush dhorota dores ja kish blje një dhorot. E shkuja kish dhonë dores. I dhonë, së është këntare mirë, pasani. A pa do... E dhe që ka ke bobre si grua keqe, laka laka shkëtë. Shemaj grua keqe, pse grua keqe? A njeve Labinat Tahiri tash. O, dhe për to. Qëre, qëre Labinat Tahiri. Labinat Tahiri ish hi fell në politik. Që fell, po? Vish po tut na po mytet bërba se nuk dinët mirë. Ja, ja, ty kush hindut me ditë? Pa thua, sa politikarin Kosovë u që lobi u hi në politik. Ma mirë u kon lobi me hi në Facebook, klak, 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 se me hi në politik.
Se paramendej. Se paramendej, ljobin ta shte e boni duet me Madeleine Albright. Nuk ju del kesh, pa ku ashe shtë ikë me hamet. Ha, pa tjetër se qali dore. Tjetër shenë qërë. Qysh bëja ku amnin ky, qëngtari bërë se lill ke besen me i fije kasht. Shkelzenje tishi. Po, shkelzenje tishi. Qërë tash. 3.000 euro. Ma, mos folmër me shifra pra kamire. Fola, a 3.000 thashe? Mos folmër me shifra. Hej, mos folmër me shifra. Shkelgjenje ti ishi pa e menua 3.000. Hej, o pasali, mos folmër me shifra. Të folmër me shifra, por me numra, 3.000 pa tamë. Po, qa janë? Qore, une 3.000 euro mi posh hidhonër edhe kënej, edhe kësa kënuat kongën, zogu ma i mirë pikejt, ve. Bac. Me knu kisha knu, për me re se kisha re se... A e se re huna? I kum po të vjetë për bërë. Që e matriti ki? Se 3.000 janë pore, pore jo për janë euro. Qështu dzeni për njëllë? Se le dzeno pak? Qaj se kësen? Dhejtë në bjarë! Vetë shqiptori thirë, hajde pina kafe, edhe vetë vënot që një saat jam të prit jashtë, ta shëtë një orë du të me prit mrena këtu. Pa leba, se s'ka mnas, kur s'këna me përparu na. Adaptera jam vënova? Adaptera ku jeti telefon? Që s'kam? Që një orë du të prit? Po se bono me pësavasht të mpunësie? Po se mpunësie, pëse bono, kur t'i thosh njërë, dajtë me pikove, dirë me pikove, dirë me jërë. Qasht, e kem dhe qështë të shprehipe në ashtiptarjena, pa të vanu dhe qështë nuk moj. E s'ka o vanuve, hajtë ka... O, i ronë njonit 100 euro. Aha, po, e ta një dezë unë mja dhoa? Jo, më shfartë, jo shfartë për shkela me kom, e a i që të ngatë. E shfartë bakë suzje, unë vishë për qa me shkua e një kope me ikë. A pëtim? U është farë baksuzi, u takuaj me njotë njofshëm, e të vetë kaj, a i një mirë, qyshështaj, e mu lëllkoma atë janë rejkomen, hop, mërë si ka shku e veqë, e ku mja u shpejt, rap, erda që të ullu, që po pjede? Vëllaj... Që po të pjede, dishka, kështu? Kështu, që po më pjede, ma shumë da, që ke kom, dishka, së mirë. Kështu, shkëmboj, shkëmboj. Talqova. Mal, talqova. Ajt, ajtu. Zot bënëm buskuq, o zot bënëm buskuq. Qysh? Ha? Bënëm qka? Buskuq. Kjo lajk ishë pëthua zot bënëm budolaj, s'ka nevojt t'i budolaje pej fillimit. Krik, krik, vetëm qapunoj. Po e di mor që punën kamarja qa me vetë. Vetëm qapunoj. Po e di që punën kamarja. Vetëm qapunoj, gutu. Aha, qa pëpunen këve të fundit? Un post, kolik. 3.000 euro rroga. Po, 3.000 euro rroga, porët.